Si që shikoni, këtu kam me mira forca policie që kanë ardhur në mënyrë të beft, brenda 5 minutash kanë sjell forca të shumta të FNSH-s dhe të komisariateve të ndryshme dhe njëkohësisht kanë ardhur fadromat dhe kanë ndërhyrë në dy godinat njëkohësisht të teatrit kombëtar dhe teatrit kombëtar eksperimental. Ju mund të shihni pjesën e këndit, aq sa kap këndi këtu. Sepse ne na kanë nxjerr jashtë, nuk lejohemi të futemi brenda të filmojmë më afër. Kjo pjesa e këndit është teatri kombëtar eksperimental dhe shihet qartë që kanë filluar shembjen e kompleksit teatror. Ky është kulmi dhe ne praktikisht jemi në diktaturë. Ktu nuk po flitet thjesht për shembjen e teatrit, po flitet për rënjen e demokracisë, rënjen e lirisë dhe praktikisht ne jemi në diktaturë. Mos besusa, ironi. Me qindra qytetarë që janë mbledhur këtu e të tjerë po mblidhen për të kundërshtuar shembin e teatrit kombëtar. Do marrni me si njerëz të botuar të Shqipërisë, të Evropës. I bëjmë apel, i bëjmë thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës që të vinë